Jemi drejtuar në bashkinë me Maliaj në lidhje me problematikat e shfaqura në fshatrat Anvios dhe Toç, të cilët përveç rrugëve të amortizuara dhe infrastrukturës rrugore të munguar, vuajnë prej shumë kohësh linjat e amortizuara të energjisë elektrike, çka ju sjell edhe ndërprerje të herpasershme të energjisë përjaft të tëra. Kemi kërkuar informacion nga kryetari i bashkisë me Maliaj në lidhje me ndonjë projekt të mundshëm për ndërhyrje në këto fshatra, por nuk kemi marr asnjë përgjigje prej kryetarit. Që nuk mundet, s'ka një agendë konkrete që të thotë që ka një projekt të tjilë, që të thotë një qëtë. Të t'jap një një kontakti që të vini dhe tjetër, apo... Po jo, pari një prejnë shkurë, s'ka një agendë të momentë.